Përshëndetje miq. Mirë se vini edhe në këtë transmitim. Është ky emisioni Glamour i cili sjell të ftuar tjerë kësaj jave. Sot do të ndalemi të flasim për një vepër mjaft të madhe, një vepër e cila është punuar mbi 20 vite dhe ka ardhur në një vëllim i cili sigurisht do të shërbejë për historinë, do të shërbejë për gjeneratat e ardhshme dhe gjithmonë këtu duke pas kënaqësinë që unë t'ju prezantoj protagonistët. Janë sigurisht miq të televizionit ton, janë shumë të afërt edhe me mua sepse unë kam përcjellur me shumë kurreshtje edhe karrierën e tyre, kështu që besoj që kjo bisedë do vi me një shije deri tek i gjithë publiku. Në studio kam të ftuar Jashar dhe Idajet Sediu, janë këto dy rapsod. Mirëserdhë në studio. Atëherë, kësaj radhe kemi një moment tjetër cilin ne duhet ta regjistrojmë nëpërmjet objektivit kamerës dhe ta transmetojmë tek publiku apo jo. Zakonisht jemi takuar për projektet cilat ju i keni bërë dhe kanë marrë një jehon mjaft të madhe të ata të cilat ju kanë dashur shumë. Por një studim i cili ka ardhur i botuar në këtë vëllim, është një vepër, ashtu si që kam thënë. Do të mbetet histori. Po. Jashar, e shpjegojmë pak? Po, të shpjegojmë dhe pikrish fillim njerë, ju falenderojmë që naftuat në këtë emision që të shpalosim pak edhe këtë punë të këti libri që u bo. Këj libër është botuar në Institutin e Vienës, pra në Universitetin e Muzikës e Vienës, dhe po ne kjo është një krenarie madhe, sepse të thëmë të drejten është një andre jona, bile edhe sot kure kemi në dorë në këtë libër, unë thëmë ndoshta nuk është joni këtë libër. Nuk e besoj. Nuk e besoj, sepse nuk e kemi pritur në këtë. Mirë po njeri u dërë nga dalë duke përnuar me zemër të pasër dhe shpirt, dhe me thënë duke mos menduar atanën komerciale, por duke menduar atanën shpirtrore, që të lenë diqka për kombin e vetë, ne kjo në knaqë dhe jemi të befasuar se arritëm të bëjmë diqka. Mirë po thash unë se nuk e menduam ne, mirë po puna e bën të veten dhe kështu që e tëra jo është në këtë vepër ku do të flasim me siguri. Po, unë e di që edhe nga dëshira jute personale ju keni mbajtë edhe një llogari brenda teksteve të cilat i keni kënduar dhe ata të cilët kanë ardhur nga Pologu, unë e di që ju i keni regjistruar në formën origjinale, ashtu është? Po, është saktë sepse ne me progjerozi jemi munduar që ta ruajmë losin e Pologut. Në përgjithësi edhe atë shqiptarë, mirë po me losit Pologut të kemi dhënë një rasi shumë të madhe. Këj ka qenë një misioni jonë, jemi betuar, qishë kërë kemi filluar se këtë mision dhe të mbarojmë me atë që e kemi filluar. Edhe pikrishë në këtë drejtim jemi duke shkuar. Më kujtohet një dëshamiri jonë, njëherë më tha, thë Jashar tha, ju më duke tha se i keni hirë detit thë në kampë. Tha keni arrit në mesin e detit. A është e vërdet, jemi në mesin e detit, të kthehemi pra frigohemi se mos mbitmi, por për para me siguri se nuk do të mbitmi, sepse e dim se për para ma e kemi edhe skajnë e kësaj pune. Edhe prandaj jemi jashtëzakonisht të knaqur që arritëm të mbrim deri tek libër. Idajet, Instituti i Vienës është punë madhe, apo jo? Është seriozitet, është... Gjelza... Janë njerëz të cilët me shumë dashuri e bëjnë punën aty apo jo? Aty ne, unë tani në këtë moment, kur ne po e bëjmë këtë biset, emocionohem. Emocionohem unë që nuk është vepër e imja, po është vepër e popullit apo jo? Ajo është vepër e gjithë neve. Të jesh prezent dhe të bësh promovimin e një veprës, se këtu në këtë libër autori Ardian Ahmedaja, një doktor i etnomuzikologjisë. Po, do flasim pastaj për njohjen me të, po. Që ka ba një punë që përshkruan karrierën tonë 25 vjeçare. Dhe ku ishte fjala në të bësh promovimin e librit në Universitetin e Vienës para shumë etnomuzikologëve, akademikëve të shkencës së muzikës në Universitetin e Vienës që ka një që është themeluar para 300 vjetje dhe kur ta mendosh se si që na paraqitëshin ata, si që na shpalëshin ata në atë promovim, të thoshin se ju jeni dy rapsot që mbrenda 300 vjetëve të themelimit të universitetit jeni të parët ndër gjithë shqiptarët në mbarë trojet shqiptare ku janë, kjo është libri i juaj shkencor, ne nuk e di
ishim mjaftë të emocionuar. Në të është libër i parë që botohet në këtë institut, pra në Universitetin e Muzikës. Dhe pritja e atyre dhe studimi i tyre se në çfarë mënyre e kishin studiuar këtë veprën tonë, neve në la pa tekst që ne edhe neve në u dukte e pabesueshme. Jashar, ma të rego pak procesin e njohjes me Ardian Ahmedaja. Është ky një etnomuzikolog apo jo? Po, etnomuzikolog, doktor. Mm-hmm. Etnomuzikolog. Ky me ne rastësisht u taku në Peshkopi, vitin 1995. Ishim në një festival Oda Dibrane dhe posa e dëgjoj këngën, edhe ndoshta ajo e nxiti atë që ai u pikas tek ne. Edhe prej atij momenti ai biseduam pak, incizuam dhe gjiroj disa këngë kështu dhe u njoftuam aty dhe nuk tha gjë. Mirë po, pas disa muaj, do të thënë që ishim në Nandor, në Thepesës, por në prill të 96-s, ai shofun e vinte në kartë të tov dhe ka pyet për ne. Ku mund gjej këngëtarët kët edhe ato në kanë njoftë neve kanë prumë taksi deri te ne. Dhe ne ishim adit rastësisht, është shumë interesant sepse do njerë zotit donë edhe ta guzis, ai që vinë me zemër të pastër, edhe ajo mikpritja është shumë e mirë. Edhe kur hinë ka dera ato, ne ishim i të ponu të mbledh disa druna që bëshin flija njerë të shpi. Edhe që ndimojmë atine, por shofun e di persona vinë me nga një qantë në shpinë dhe ishte një austriak me kamerë dhe ardhiani ishte. Edhe tha, një femine, neve në kujtu se kush është ali. Po, si nuk përgjën, urnoni hini mrenda, herë mrenda. A i tha, edhe si kur të kishin thënë mos hini, tha, ne kemi jartë prej ose rje këtu dhim të liu. Mm-hmm. Edhe ati bisedohëm ne dhe ne e tregojt për gjitha te atë projekt që do në të bajaj. Mirë po, neve në udukte interesant. Si mundet bëhat kjo? I bëm këngët e para. Dhe ne i thamë, po mos mundohem i kështu. Këngët të bën aty, disa këngë, atë ditë i bën, disa këngë. E thamë, flija kënga. Po flija bëhet, ato nuk e di. Edhe tash bëm disa këngë mbrenda dhe i thamë aty Ardian, thash unë, ne kemi këngë të incizuara në Radio Shkup, tash kemi po të gashme, kemi sporte, tash kemi disa këngë, gjirime mund të marrim për Radio Shkup. Tha jo jasha. Ky syri kamerë si më tha, çka do të regjistroj, ajo tha do të ngel. Edhe pse është nuk është profesionale. Mirë po tha kjo shumë e rëndësishme. Ta se atë që unë jam duke, kam filluar dhe do të mbaroj, është një qëka shumë interesant. Edhe biseduam, ta shetë vakti të hamë buk dhe merë shumë mirë, mu i thëmë nanë, soj nanë, thëshë, kjo flinë qenë ka qenë për këto. Mm-hmm. E prunë, e gatimi special i flinës e habitjat austriaku. Tha, si kur të më këshidhën, tha edhe mu një pjesë, ja që i nanë, sa në Austri. Atherë ne, jo një pjesë, po të thëmë të drejtën, gati të gjithë jam bështëllëm, jargullëm, mirë, edhe që në Austri, edhe atë një pritja e tha, nuk e haruj asë njëre biletash edhe në e përmendi kur kemë, mm-hmm. Mirë po, kjo dishtë të themë, se ishin takimet e para me Ardian Ahmedaja, me doktor, pa, profesor pa, doktor Ahmedaja, i cili, atë ditë, e deri të u botu libri, a i ka arte ne, ka pas rastë, dihen vjetë ka arte. Mm-hmm. Mirë po, kur vinte nga vetë ditërinte dhe në gjdo hap në njekte njëve. Bisedon të lirëshëm me ne muhabete, mirë po ato muhabete të ona që i bëshim lirëshëm ne, pa duke mos e ditur, a i registrote. E tani unë shoktu që gjithë shka është përkëthyër në gjuhën angleze, por dhe këngët janë përkëthyër në një formë originale në gjuhën angleze. Në originale, po. Po. A i ka marrë të gjitha tekstet originale nga ju? Po, tekst originale, po. Edhe bile, i ka registruar në formë audio? Jo, ja kemi shkruar, mm-hmm, por ka edhe në formë audio. Po. Ka edhe shumë këngë nga këta që janë këtu. Po. Janë edhe teksti, mm-hmm, dhe shkruan shumë qartë është aty se në DVD në cilin numër rendor është ajo këngë. Dhe ajo këngë është edhe këndohet. Është indeksi aty, krejt, do të thënë, mm-hmm, është mënyrë profesionale kanë punuar, sepse aty kanë punuar shumë njerëz. Janë emrat e atyre të gjithë aty, që kanë punuar dhe i kanë dhënë rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Se përveç Ardianit, tu kanë punuar edhe studius austriak, kanë punuar studius nga Lituania, nga Japonia, do më thënë ka pas një numër të madhë të studius. E gjitha një fotografi mjaftë interesante. Ajo është një fotografi në Peshkopim, duket. Mm-hmm. Po. Po, atje ka qenë, kanë qenë disa këngëtarë, Ari Vladi, ka qenë Aziz Ndreu, ati ka qenë edhe baba ju i ndjeri, po, Afet Miftari, i cili ishte pjesëmarrës në atë
Po. E tani, për post gjitha këtyre tekstave, se kjo shumë zion kureshje tash, gjatë gjithë kohës, sho vetëm gjera të cilat nuk mund t'i takosh çdo ditë, nuk mund t'i takosh asë në regjistrimet të cilat i kemi bërë me vite ndoshta, në formë shumë profesionale e studiuar. Për kjo gjithë duhet të ceki një rast të se si Ardian Ahmedaja është marrë me mbledhjen e këtyre këngëve. Me këtyre teksteve. Se si ka punu në gjatë karierës tonë. Njëherë në një moment ne ishte në Tetovaj Misapyr, kështë e ardhë për mbledhë, dhe një material mrenda vitit, çfarë ndryshime që në ba, dhe ne po atë natë u duhet të shkojmë me Shoqërinë Kulturalistike Gjeladin Zeqiri në Prizren, të japim një koncert, ishte një festival i këngës populore. Erdhi me juve? Jo, ai nuk në tha. Dhe biseduam ne me të, sa biseduam dhe i themi, zotni Ardiani, ne son të shkojmë në koncert në Prizren. O, tha shumë mirë, tha suksese, rrugë mbarë, u përshëndetëm ne pas i pim nga një kape, dhe ne me Shoqërinë Kulturalistike Gjeladin Zeqiri shkuam në Prizren. Ishte diçka shumë interesante. Kur ne, a nuk në tha se do të vinë, kur ne dolëm në skenë, unë në tribin e kam pa Ardian Ahmedajen me kamerën të vendosur dhe duke ju regjistruar. Duke regjistru. Aty e pash se Ardian Ahmedaja i ban këngën me shumë përkushtim, mbledhjen e thesarit tonë me plot përkushtim. Do me thënë, para nesh, para se me mbri ne në Prizren, ai zotni kishte vendos kamerën dhe kishte bë gati për të marrë incizimin dhe të gjitha ata i ka arkivu dhe i ka shfrytzu si material. Material, po. Parafërsisht, sa këngë janë futur këtu? Sa tekste? Këtu tekste ne nuk e dim sakt sa tekste ka, por e dim se këngë në DVD ka më duhet se 37 ka, po tekste ka ati shumë. Po, e shumë që ka shumë, po. Po, po i kamua në gjuhën Shqipë, ati janë në gjuhën Shqipë, por dhe në gjuhën Angleze. Tekstet, vetëm tekstet e këngë. Mirë po është interesant se në tekste përdorën fjalë barbarizme, normal se ne kemi, gjithmonë kemi thënë, në këngët burimore, po që se nuk përdorën një barbarizme, nuk ka shkualitet. Për shembu, morem një këngë thënë se e pinë rakinë. Ati i ka interesu kështu, po mirë, në që se ju i takuen në konfesion në islam, pse ajo nuk është e lumet pjetë rakia. Mirë po, ne shpesher i kemi tregua ti se ti kam thënë se e pinë rakin, mirë po, ajo i thotë ti e pinë rakin si e gjilvegji. Pas e në ka pjetë që ka është fjala gjilvegji, do me thënë është interesuar në fjalet, jasë zakonisht në imësina ti bëje edhe fjalet të kuptushme, sepse barbarizmat në këngë zanë vendin e vetë. Për shembull kemi këngët, loj këngësh, për shembull akshami, pëse nuk e kemi thënë saba. E kjo ishte puna që ajo në çdo imësin, edhe të gjitha ato, jenë të përmendur në libër, në imësinë, dhe me thënë, është libër, sepse adit, kërë e dhuru neve disa ekzemplar në dhanë, dhe ato këshin ba njëmi copë këshin ba. Edhe të gjithë ato njëmi copë i kanë shpëndarë në për institutet botënore. Në për universitet. Në për universitet. Në katedrat e muzikës, po, katedrat e muzikës, po. Ka qenë ato interesant se ishte një dirigent, birem duke se ishte edhe drejtori i universitetit, a i tha, mu thëm kartë interesant, tha, unë jëmë njekë, unë jëmë, tha, dirigjus disa vjeqarë, tha, në Sinfoninë e Vienës, tha. Edhe, tha, unë ati para dirigjoj, tha, 5-10-6-10 dhe 100 persona. Mirë po e di kush kure ka basin, tenorin, i di këjtë edhe i komandoj, i dirigjoj. Po ju, tha, e këndohem një këngë, ne një këngë, e këndohem me Dizare, Tetovës, ju, tha, kure këndohet sotat këngën, unë të u habi që ku të gjej tenorin, ku të gjej basin, ku të gjej mjepshi, tha, diqka, tha, u hotova, tha, ku të gjej zara të ujë, di persona, një simfoni e tharë. Kjo, tha, më la përshqipje. Dhe këtë fjallë në e thanë të gjithë studiusi që ishin ati, sepse ato nuk ishin për ne, ndoshta, shikim parë, kër ishqim në duke njërës tjeshtë, po ato modestin e kanë, ato nuk kanë, ha, ja, kravata, shemun me qalama, nuk e ka vlaj, punon. Puna ati ishte pun, nuk e intereson kur gjonë. Edhe prandaj, shumë përshqipje dhe shumë fjallë të mire në folën për këngën tonë. Dhe Ardianit
i dhan edhe lavdrata, bile tha, na vjen shumë mirë se pas kemi ditë se për këtë punojnë. Ishte, më falë, vetëm pak, ishte interesant diçka shumë. Ku ishte e gjithë ajo, ku ishin ato mirënjohjet dhe lavdratat që ata ja bëshin Ardiani? Ato thonin se kështun vepër, deri më sot, nuk ka botuar Universiteti i Vienës. Për shkak se është një vepër shumë reale. Aty ishte, ato thonin se përveç veprës që është e botuar dhe është e shënuar e gjithë në detalje, Ardian Ahmedaja, po të njëjtë të rapsot për të cilën bëhet vepra, na i ka sjellë këtu. Dhe Ardian Ahmedaja, së pari gjatë promovimit, e merte këngën, fliste për këngën, e analizonte këngën, dhe etnomuzikologët, normal që e kuptonin shumë po, bukur. Po, gjuhën e ti, po. Dhe në moment, Ardiana Medaja thonte, këtu kemi ne disa foto, ne kemi qenë nga ana e publikut. Dhe Ardiana Medaja thonte, tani, për këte që unë e elaborova dhe e fola, të ndëgjojmë këtë këngë se si e këndojnë vëllezërit e diju. Ja skena. Dhe ne dilshim në skenë dhe e interpretoshim këngën originale, ma me rëndësi që ishte, që nuk ishte e lejuar edhe mikrofonat të ketë. Zërimi nuk ishte nevojë aty. Sipas standardeve të universitetit, gjatë promovimit të një vepre. Dhe ne këndojshim, ja, si kurse tani, pa mikrofona, pa përpërcuse, që ishte më me rëndësi që neve na emociononte edhe publiku, gjatë interpretimit, ne, ata etnomuzikolog, me famë botrore, me famë botrore, i kishim për para. Dhe ishte pa tjetër me u emocionu në djelëta. Gjatë interpretimit të këngës, ne veti shifshim ata etnomuzikolog, ku njëni me tjetërin ja bënin... Po rënqethem. Do me thanë, rënqethet një etnomuzikolog... Që nuk e kupton gjuhën, por e ndjenë... Por, mënyrën e interpretimit, këngën, dyzërshmërin, por edhe thonin se edhe pse nuk e kuptojmë ne gjuhën, Ardian Ahmedaja në e sqaroj neve për çka flitet në këngë dhe ne e kemi të qartë. Se çka ju këndoni. Kur kënduat këngën e dashurisë e pam se si veprua. Rata me të vërtet në atë nivelin u bata si për, do me thënë, aktroni si për një dashurit. Kur erdhë një këngë patriotike, ju tha atëherë qiftelin, tha e roket fort me dorë, dhe u patha sepse e roket qiftelia. A ma interesant ka qenë, kur erdhë radha të këtëm këngën mojë e mojë rëhove gjatë. Ardiani ju atregon të përkëthen të pak. Mirë po, kur e përkëthen fjallën mojë e mojë rëhove gjatë, e kumarejt e gjitha shtatë. Ato fillon qeshin. Mu me ka bi pëse qeshin, të nuk disha pëse. Edhe kure pytëm Ardianin pastaj, Ardian pëse u qeshë, dhe di pëse, se edhe në thanë ato një, ne qeshëm të se në fjallorin e këngëve tona dhe në këngët tona, as kund nuk përshkruat një femër kështu se e përshkruat ju me këngët tuja. Nuk kemi në ashtë fjallë të bukërë, tha si që keni ju. Tujpi tamër, tujpi kajmak. Tujpi tamër, tujpi kajmak. Për ata ishte diçka interesante. Gjua jonë melodi. Melodi. Pra ndër të thanë. Ju tha e keni me luas njëzë zakonisht pasur. E kjo ishë në rënsi. Dua pak të ndalem të kjo takim që e keni bërë gjdo vit me Ardianin. E kishit parasysht që një dit do vi në këtë form kështu me kajtë shumë emocionet forta me këtë studim Ardianin? Ja. Ka qenë e pa besushme për ne. A i në ka thënë njëve. Do të bëjt diqka të madhe për ju. Qka mendonit ju? Përse vjen? Përse i mbledh gjitha këto? Apo ndoshta e ka vetëm nga profesioni? A i janë i studjus i jazakorshëm.
edhe ne kemi pate. Aje punon atë me shtëpinë. Është një djalë i keq që ti nuk ta merr mendje se ky njeri mund të bëjë diçka aq të madhe. Po nuk e dini se do vjen kjo formë. Jo, ai na tha do bëj diçka të madhe, mirë, po ne të them drejt kemi menduar o në spotën e bëje ose diçka se ishim edhe një herë kemi qenë në Austri. Kemi qenë me një simpozium. Ishim të gjithë grupet botënore dhe aty ne morëm pjesë me një ditë këngë. Po kësaj radhe kishte një simpozium, krejt kishin krejt grupet edhe kësaj radhe kishin promovim, mirë po ka, nga 20 minuta. Ndërsa për ne një orë gjithë simpozium kushtuar vëllezërve së diu. Edhe ishte interesant se ne kur shkuam, kur dulëm aty para, edhe më kujtohet ai fjala që më bën që për shoqë u piqen se ajo kujtuhet. Atëherë më kujtohet fjala Ardiani se do të bëj diçka shumë të madhe për ju. Madhe, po. Erdhi momenti, në pas 20 vite. Por sërish na ka premtu. Tha kët diçka ende më të madhe. Tash unë nuk e di çfarë do të jetë më e madhe, më thëm, i thash unë bile si me shaka, tash vetëm librin që ose do të jetë pak më i madh. Po. Më i gjatë. Se formati është shumë i kapshëm, sidomos po, për gjithë studentët të cilët do ta përdorin këtë si si studim. E po prandaj është bërë edhe në këtë mënyrë se ja parashrohen në pikim se kështu në këtë format. Ky format thonë është format që duhet të rrihet në çan. Edhe në gjetha, se ki duhet studiuar tha. Prandaj tha për të studiuar këtë libër tha do të thotë shumë. E ky tha do të nevojë ka një numër atje në arhivin e tyre për studiusit të muzikës. Që ta gjenë më dhe? Për shemë duhet në gjenë me losin, se ki me losin juani, ki ngërthen të gjithë me losin tonë shqiptarë, sepse ka reflektuar, pas e pre me losin tonë, ka reflektuar. Po, e këtë dhe shatë pys, Ardiani ishte kaqë shumë kurios për të ky me losin pologut, apo ishte kurios për me losin shqiptarë në përgjithsi, sepse ju nuk këndoni vetëm këngë të tavare, këndoni edhe, edhe këngë tjera. Ardiani ishte kurios të këngët tona për shkak se ne ja kemi bën këto pikë. Ardian, ti ku na gjete neve? Ardian, ti je nga Tirana dhe në Shqipëri ke sa të duash rapsot. Ose në Kosovë. Ose në Kosovë. Ai vetëm qeshte. Dhe thoshte, jo, te ju e shoh originalitetin. Te ju e shoh punën tuaj shumë originale. Ju më jep një këngë të cilat ja vlen që të studiohe. Këtë radhë kush e ban? Edhe në pyte të neve, hajmë të regoni ju, kush janë ata tjerë që i këndojnë të këngë këtu në Tetovë? A mund të këndojnë? Ne i thëshim, Ardian, ka shumë këngëtar, po e kanë pak vështirë. E po thonë të pikrish për këte. Këngët janë shumë karakteristike dhe këtu unë e shopë se këto këngë ja vlen të bëhet një vepër e madhe për ju. Dhe kështu ne çdo herë mërshim si jo si shaka, ne mërshim i shumë seriozisht. Po mështruar. Mështruar dhe çdo vit vinte Ardiani i mblefte këngët, i jepshim ne materiale. Por gjatë gjithë këtyre 20 viteve nuk i zgjej kurrë diçka tjetër përpos juve dyve? Jo. As pak. A dietë zakonet po. Për shembull kemi një atje çeket. A dietë i kanë interesuar? Për shembull kemi nuse ku shkon, se na pyet edhe për dasmat. Edhe ku shkon në vajza në malsin ton nuse dhe te lehiset. Do me thonë, grim, por jo grim pasër, por me lule, me buskuqe, po, bëjnë gjira shëfti, do me thonë, nuk mund të ashoj se kusha, me një fjalë maskohet. Po, edhe kë mënir e te lehisjes, quhet te lehisje e nuses. Mirë po, ajo që e bën të lehisjen, kësaj radhe ishte halla jone për mendet në mërsin të tërë, mërsin e sharit, është të cekët bilë halla rohide, është ka qenë ajo që i ka të lehisë nusit, dhe ajo quhet, që të lehisë nusit, ajo quhet të lake. Edhe e ka përshkruajtur shumë mirë. I ka interesuar dasma, i ka interesuar çdo sen, bile dhe fjalët i kanë interesuar, lojnat i kanë interesuar, i ka interesuar për shembull shkollimi juan, për shembull, unë kur ja kam treguar një rast aty ku nëna ime shkon të mblidh të kaqa në Malsi, në Bozovc, ne ishim shkollë, mirë po gjendje ekonomike e rëndë, edhe nana shkon të mblidh të kaqa durët krejt gjak i bante. Për të shkolluar për të edhe kur nana kur më jepte mua ato pare për shkollë, unë se di si të shprehen. Prandaj e ka përshkruar krejt aty këtë rast. Do të thënë, ato ai gjaku i nanës mu kur më kujtohet tash, bile emocionohem sepse ka arrit me qatë gjakun e saj, në shkolloj dhe të arrim dhe këtu ku jemi. Prandaj, nuk jemi shumë të knaqur që
është gjallë në anë Shqiptarë, ti e pa këtë libër. E pa këtë. I mbrin i gëzon gjithë ata. Edhe jena munduar t'ia sqarojmë çka është ky libër. Ne për këtë libër kemi thënë nën. Këtë shtëpi që i kemi bë në mënyrë fizike. Ndërsa këtë kemi bë në mënyrë shpirtërore me zemër. Edhe ky libër do të jetë Ajo, jeza ku nisha shekënaqë se kemi arrit diçka të bëjmë. Ilum, puna Ardianit kam baruar këtu me këtë libër me studimin, apo? Me studimin tash kam baruar këtu, po tash na premtoj se libri mbrenda një viti tha se më te më shpesh mund ta bëj, do ta përkthej në Shqip. Ai i njëjti ta përkthej në Shqip. Por në maj na premtoj se do të vinë Instituti Universiteti i Vjenës në Tetovë. Dhe atje do të bëhet promovimi i këtij librit edhe në Tetovë. Por duke ftuar ambasadorin si etnomuzikolog shqiptar. Shqiptar. Etnomuzikolog shqiptar. Mami ti ftoi ai etnomuzikolog shqiptar, ti djelza, se sa ata që nuk erdhën vetë. Dhe ne, si njerës, jemi munduar për këtë libër, dhe që kemi ponuar, asë një etnomuzikolog shqiptar, që ekziston që në Maqedoni, por edhe në Kosovë, përveç disave, që një urim të na je, barem e urime për librin. Ose një like, një pëlqim që i themi ne, ta bëjmë, ne kemi mund ta bëjmë atë promovimin e librit vetë, në përmjet Facebook-ut, për dhe në misionin të ujë, tash. Unë shpesh e marrë dhe publikoj. Publikoj se kam të drejtë. Po, sigurisht. Ashtë vepra jonë. Dhe askush mund të më thotë mu. Pse? Është një vepër që të regonë, që është realitet. Edhe shpesh mu, vlau më thotë idejet, mos e bën te për pak këtë publikimi. I thomë, jo. Unë e mendoj ashtu. Thomë, nuk është tepër. Do t'ishte tepër, sikur të shkronte një portal, të shkronte një gazet, të shkronte të na thirrte një televizion në një intervistë dhe ta publikonte librin, atëherë ndoshta do të ishte tepër. Por unë do ta bëj. Do ta bëj në mungesë të atyre që duan apo s'duan. Unë nuk e di. Që duhet ta bëjnë, sepse djelë ta postosh do ta bëjmë ne. Ta postosh në Facebook. Edhe ai profesor i muzikës, ai jetë në muzikolog që mbahet. Edhe mos e shef është e pamundur. E po ti bane me vllahni pëlqim se ajo është e jotja, është e imja. Mu çfarë të bëj? E keni vendosur që këtë libër ta sjell vet Ardiani në një promovim në Tetovë, apo jo? Bashkë me gjithë ata studiues, me gjithë ato në muzikolog të cilët do të vinë nga Austria. Nuk e kemi vendosur ne. Po, e kanë vendosur instituti. Po, në qoftë se ato do të mund, do ta bëjnë këtë çetën, këtë premtim të çojnë vetëm. Në qoftë se jo, atëherë ne ishim një ditë në vizitë një profesorësi komunës, po në arsim është, Ahmet Qazimi, a i tha, mund të, në qo se jo, zvinë ato, mund të bëjmë të edhe ne këtu. E ta shohë. Jo në formë lokale, kjo do një vlerë pak më të madhe, normal, sigurisht, mirë po të thashu në kujtë të thuash, ne jemi gjeloza. Kjo është një... Dikët. Kjo nuk duhet bërë, nuk duhet gjelozot në një sen që është komptare, bebla, kjo është komptare, nuk është imja. As ti diskutohet. Kjo është një vepër e madhe. E fillova, kjo është histori. Kjo është një histori. Por, ata njerës të cilët duhet të vlerësojnë këta, duhet këtë libër të vlerësojnë, dhe të marin, të shohin, punën, kush e ka ba, si a ba, pse është ba, kjo është studiues, kjo është profesor, doktora të etnomuzikologjisë, të muzikës, këtu në Maqedoni, po plasë në Maqedoni, se Kosova, Shqipëria, Edhe për ata është më interes, sepse është një muzikë e veçantë, po flasë për ata të Maqedonisë, ata duhet të vlerësojnë këtë vepër të madhe, por e kanë vështirë si duket, sepse ata të gjithë janë etnomuzikolog, profesor të muzikës, po e them tani, janë me diploma, por me zemër të vogël shumë të një etnomuzikologu, të një artisti, dhe e kanë shumë vështirë. E kanë shumë vështirë që të bëjnë një publikim dhe të japin një vlerësim për këtë libër. Unë vërtet ndjek kënaqësi që pata rastin që këtë libër ta sjellim këtu. Dhe besoj që në një ardhje të Ardianit unë do ta kemi edhe në studio, do të kishte qenë me shumë interes, po, sepse do të na kishte thënë etapat një nga një, si kanë rrjedhë dhe si ka deri në këtë përfundim. Sigurisht, ai e di. Atë kemi shëndoshëm në pranver kur do të vijë këtu ne të jasim edhe i kemi premtuar. Po, se unë për vete kur e shfletoj librin, edhe pse gjuhën angleze nuk e njoh. Kur e shfletoj librin,
unë e shopë qka ka baj, po valaj të them të drejtën nuk e di kua filimi, kua skaj, kua mesi, qka ka ba, është një punë shumë e përsosur, është një punë shumë e përsosur, që ate mund të vlerësojnë vetëm studiuesit. Ta kjenë interesant, djeza, kur kemi shku në universitet, kur u bë simpoziumi, ne shku në paracitëm dhe në panë të dive kështu, jo me veshë kumtare. Edhe ato automatikisht thënë jashari i dajti, po tha cilini jashari, cilini, se këshim përnu, dhe me thënë, përnu në atë gjatë, në këshim suën e bërë, dhe fotografinë në e kënë bërë, tha e kemi shumë rënë, tha se të dimë e flokët bërë, tha shumë kula e keni, unë me mështetë që ki pa mështetë, jashari e me mështetë, unë jemi jashari. Edhe, dhe me thënë, atë shumë në mbani në mend, dhe atë shumë këshim përnu e me punën tonë, mirë po, ma e rëndësishmja se ajo që kemi përdorë në këngë, ajo i kështë befasu ato dhe do të thotë se e parë se sa e pasur e gjuhën shqipe. Sa e pasur e gjuhën shqipe. Çfarë fjalë kemi përdorur në këngë ne? Edhe çfarë thesari ka kombi jo? Se ne kemi çet, kjo që kemi bërë deri tash, kjo mund të jetë edhe fillim. Po. Ka ndetën e, mirë po duhet punohet. Neve na vjen shumë keq. Po të them të drejtën, sa kemi punuar ne do them edhe gjumë si nuk kemi bërë. Ne edhe kur flem, në mëngjes, po sa qohemi, unë të uathem të drejten, kujtohet diqka, tash falë zoti që i kemi mobilat, gjeri mobilin, hinë atje e registroj, e bëj këngën, e bëj melodin, ose diqka më shkujtue, gjithë për të miren e kësa që ta kemi nësot. Se për ndryshe nuk ka. Për ndryshe, të gjithë si thaj dhe pares për muzicientët të tjerë, ato janë ban këngëtar komercial, ato janë ban muzicient komercial, ati nuk intereson paraja, edhe mu më intereson paraja. Mirë po, une dhe vlau, ne kemi hje nga kafshata e fëmive dhe e kemi dhënë për këtë mund. Atë vetëm ne e dim. E dim vetëm ne se qka kemi vujtë, sfida tona, sakrificat tona. Në më thënë, një periud, 25 vjeqaret, po nëshë. Me do të thëtë shumë. Nga një fjallë të folisht, 25 fjallë. E ku utit, po nëshë 25 vjeqaret. Ju, Gjelza, e bat një pitje shumë të mirë, kur thatë se a vetëm ju ishi, as kishte tjetër, Ardiani të merë, të studioj. Këte pytje ja kemi ba në Ardianit. Po Ardiani në është përgjit kështu. Këngëtar ka sa të dush. Kultivus nuk ka. Të ju shoh se ju e kultivoni. Dhe për të marë, për dikend, për të ba një vepër, duhet ai të cilin e studion, shembol, atë këngëtar, ai duhet të jetë shumë, të kuptojë gjanat, dhe të dije qëllimin e aty jetë në muzikologut, e aty Ardian Ahmedaja që vinë nga Austria, të dije qëllimin se çka banë, çka duan të bëjë, pse e banë, dhe duhet të sakrifikoj, edhe ai, edhe rapsodi duhet të sakrifikoj, dhe të ndaj ko, të t'i përgjigjet etnomuzikologut në kërkesat e ati që a i ja kërkon, dhe tha, këtë gjanë nuk mund të bëjt qëto rapsot. Mund të këndoje, mund të jetë rapsot, po nuk mund t'i thush se është një kultivus. Thot, ju e kultivoni, e këndoni, e transmitoni, punoni dhe jeni të lidhur ngusht me këtë që e bani, dhe prandaj të ju tha, nuk dishoj. Dhe do të bëj një vepër të madhe. Me gjithë këtë sa kam kuptuar unë, ka një përfundim. E keni marrë nga populli dhe ta lini për popullin, apo jo? Sigurisht. Këtë që kemi marrë nga populli dhe ta lonë për popullin, unë për këtë... Gjithë kësaj periudhe të cilën e keni kultivuar, për këtë këshilla, dika e ka falendurit. Êshtë merit kjo. Pikës pari e falendurit Zotin, për përzitë e falendurit kompozitorin e ndjerë tani, Ismail Hoxhën, i cili... Fillimet e pare kemi qenë në 78 në këtu në Radio Shkup, kemi qizuar dhe kemi filluar me këngë këtë huja. Ne, ashtu me ndonim. Tha, jo, kësa i radhe ki termin, tha, bje poshtë, vini radhen tjetër, me këngë vajzash. Por të trebave tona, filluam prej ati momenti, e deri sot, ne këndom këngë vajzash, po pse këndom, ne kemi qekë disehe. Po normal për vëllasa atëhere, as artiste një femën së mund të dale, po bante mashkulli, o bate femër. Po edhe në këngë, ne kemi lujtë rolin e një femër të këndim këngën sa banar që ajo të jafrot. Rethanat kënë qenë të tila atëhe.
Prandaj dal nga dal i këndum këngat i murën femnat tash, këndona për dasma, pas të him në këngë sociale, vujtjet tona, do me thënë pas të në këngë patriotike, kështu që dal nga dal, nuk shkojnë punët me njëherë. Po, sigurisht. Djelza, ne për këtë tem kemi shumë të poli. Po. Por duhet të ceki një detal, një rast, ku theti, se aty ma kujtuave shumë mirë, ku the se i meni këngët nga populli dhe ju aleni populli. I kultivoni, i aleni populli. A shumë e vërtet. Po të ceki një këngë të cilën e kemi pas në promovim dhe të cilën e elaboron mjaft bukur autori në libër. Kënga Gjemile Mori, këngë të cilën në momentin kur Ardian Ahmedaja ju a ka sqaruar etnomuzikologëve të tjerë se nga vjen ajo këngë, çfarë është ajo këngë, kush e ka kënduar atë këngë, ai ju tha, ju drejtu etnomuzikologëve dhe ju tha, kënga Gjemile Mori është një këngë që e këndon rapsodi, ja ban kështu për ne rapsodi, idejet si diu dhe jashar si diu, dhe thot se kjo këngë është e vjetër mbi 300 vite. Kura e tha këte, se ne e kemi thanë se kjo këngë është këngë mbi 300 vite, dhe mbrapa në ekran ka dal emri këngës dhe kush e ka kënduar, se unë i kam thanë dikur, Ardian Ahmedaja, si kam thanë se, a më ka pytë, kush e ka kënduar, ku e ke marrë këtë këngë, thonë e ku marrë nga një plak, 80 vjeçarë, i quajtur Axhabari. Kur në unë kam qenë në Bozovs dhe kam shku me atë, kam kulot lopët me Axhabari. Axhabari e këndonte dhe shkruan, dilte në ekran. Dhe ajo ju asjaronet në muzikologve. Mirë po, fjala e vjetër, 300 vjetë, të më piti shtim u tani, sa është e vjetër kjo këngë, unë thëmë ti, është e vjetër 300 vjetë. Po më i dëthu është ide, nuk e 400, që ti të adishtë se kjo a 300 e vjetër. Dhe aji ju asjaron të atyre se si unë i kam dhënë fakte dhe e kam vërtetu se ajo këngë është 300 vjetë. Dhe u të regon të atyre që ishte shumë habi. Dhe unë thonë, aji ju asjaron atyre. Thot, idejet i thot se, kur ka qenë 7 vjeqar, ka shku, ka kulot lopët në malet e sharit me një plak të quajtur Axhabari, i cili ka qenë një rapsodi mirë, dhe çdo ditë ka kënduar, kur këndal në malë, në biesh. Ideja e si 7 vjeçar ka shku, e ka marrë Axhabari me vete. Dhe thot, ideja e pyetë në Axhabari, o Axhabari, ti këtë këngën, ku e ke marrë, ti e ke mësu këtë këngën? Axhabari thot, jo, këtë këngë unë e kam mësu nga gjyshi. Kur kam qenë si ti, 7 vjeçar, kur isha si ti, unë kam shku me lop, me një plak Axhan Bajram, atër a i kishte 80 vjetë, e unë kisha 7 vjetë. Po, duhet në 80 u bënë. Po edhe a i tjetëri thot, unë nga Axha Kadri, e kam su, a i kishte 80 vjetë, unë kisha 10 vjetë. Do me thonë, thot, kështu... Kënga i bën 300 vjetë. Kënga i bën 300 vjetë. Ndoshtë edhe më shumë për diri këtë dhima. Thot, i dhejeti unë 300 vjetë e di, po ndoshtë anë shumë edhe maj vjetër. Kjo, kisë tjarim, për atajt në muzikologët, ishte një gja shumë interesante dhe si e mërshin si një vlerësim të mam që bahet për trashëgiminë e këngës, se si këngët duhet të trashëgohet. Dhe për melosin tonë se sa i vjetër është. Dhe, sa i begatë është. Dhe, shqyqo, jo vetëm kënga si tekst, po dhe si vijë melodike. Por edhe vijë melodike originale që është këndu nga atëherë, pas një farë ndryshimi. Pas një farë ndryshimi. Bile, ne kemi shku në atë që edhe mos ta orkestrojmë, por ta këndojmë ashtu. Pastër. Pastër, si që është këndu në atë ko, kur nuk ka pas as instrumente.
Ardianit i është ashtë 20 vitet mirët me ju, unë do duhet një 24 orë brenda emisionit bisedojmë për këtë vepër. Po, po. Kështu që besoj atë të rëndësishme t'i kemi thanë brenda kësaj minutashe. Po, po. Po, në një takim të radhës, më premtoni që bashkë me Ardianit do jemi në studia. Pa tjetër, pa tjetër. Bile, bile, ndoshta do të fletë edhe diçka dhe Matija, përse ne tash edhe nuk mund t'i përshkrujmë të gjitha ato se... Ne i përshkrujmë dhe flasim ma tepër për jemi në ndikimin e emocioneve. Po, emocioneve, e kuptoj, sigurisht. Në libër, se çka është shkrujt dhe çfarë vlerësime shka dhe çka ka në libër, vetëm Ardian Ahmedaja e di, pa. Dhe mund të tashep një studiues i Mirfield i trashëgimisë kulturore. E mund që këmë vjenë keq djeza, vetëm ajo se ki liber, ka që i mirë dhe studiues, për të studiue, edhe institucionet tona, shqiptare, këtu mba që do një pose po, po asë Kosovë, asë Shqipëri, mos interesohen këmë vjenë interesant. Prandaj, unë e thomë, pre nga ki përparimi juan dhe vla, pse kërkon përparim ti? Pre nga, për ti nuk të intereson geneza jote, nuk të intereson kultura, identiteti jote, e ti pre nga, a ma vlezi se i diju, po vlezi se i diju e kemi ba për popullin, e kemi ba, normal se edhe ne kemi ponua, por, a shu nuk ka falë zoti, dhe vla, shka të bëj une? Mu nuk më ka falë ba mi pasu, ka thënë, ti bëne që e të liba, edhe fun. Ta të regoj edhe një moment. Ndoshta është tepër, po do ta dëgjojmë, ta mundson. Ta mundson emisionin gjatë montimit edhe me çka. Jo, jo, asgjë nuk kishim, jo. Jo, gjithçka mbetet sepse ja vlen. U kry krejt në rregull. Etnomuzikologët krejt të kënaqur. Ahmedaja jashtëzakonisht sepse krejt ishte merita e atij. Dhe ai merrte lëvdrata të mëdha nga kolegët e vet. Vinë momenti që Ardian Ahmedaja të na përcjellë neve deri te aeroporti në Vjenë. Dhe Ardiani na pyet neve, thot, se ky vllau im pak e ka vështirë në aeroplan, pak frigohet. Ai duke e ditë në formë shakaje, tha, a frigoni të hipni në avion dhe të fluturoni? Unë i thomë, shiqo, Ardian. Sikur të shkojmë 500 metrë në altë, edhe aeroplani të tolovitet, dhe të bëhet comë-comë, pas të momentit, mu thash, më nuk më dhimbet jeta. Shkaku thash se kemi 20 ekzemplar libra këtu. Dhe ndonjë një libër nga këta do të fluturonte në livadë, në fera. Do ta gjente dikush. Unë i them, por edhe më me rëndësi është që ndoshta do të shkojmë. Por lam diçka. Lam gjurmë. Duke ju falemenderuar juve, ne lam një vepër. I thashë unë të prishë krejt. Tash e prishë krejt ashtu si. Atëherë Ardian Ahmedaja më ka shiquar në sy dhe vetëm një fjalë tha, o zemra e artistit, dhe i këm pa unë pika lotin nga sytë. Do me thënë, është një knajtësi për rapsodin, për këngëtarin, i cili me vite e vite sakrifikon dhe në fund të bëhet një vepër. Ne, deri më sot, asë edhe nga kërkesat të ndryshme që kemi bë, për të bë diçka, nuk kanë dëgjuar me vesh dhe s'kanë pa me sy, asë Ministri e Kulturës e asë kush, por ja që Zoti është i madh dhe erë momenti që Instituti i Vjenës me famë botërore të shëllë të dëgjoj për vlezrit jashari, që ne e bëj një vepër. Po, unë ju falenderoj shumë për ardhjen tuaj në studio, besoj që në takimin tonë të radhës do të sjellim gjëra edhe më të bukura. Ju falenderoj shumë, ju dëshirojmë sukses dhe falenderoj shumë që me vërtet kishte në një diportal e shkruajtur mirë, por kjo është një televizion, domethënë shtetëror dhe normal se shifet kudo. Këto dy herë keni hapur gjithmonë. Normal, ju falenderoj shumë. Ne gjithmonë nuk kemi qenë të miqësuar dhe përsëri shpresoj të jemi të miqësuar. Ju falenderoj dhe ju dëshirojmë sukses me këtë emision. Suksese. Faleminderit shumë. Po. Miq, kemi përfunduar këtu takimin për të ritakuar sigurisht të dielën e ardhshme.